populli ankohet shumë te na, po që trajtimin e merr shumë rrallë. Ose shkon te fizioterapeuti apo te koleg të tjerë shumë rrallë vetëm kur jam unë dhimbja shumë që thojnë popull, a vetin. Dhe për këtë ankesat i kemi shumë të mëdha, po që kujdesin e kemi shumë të vogël. Po. Tash kur flasim për dhimbje të shpinës edhe qafës, a janë shpesh herë të lidhura mes vete? Shpesher janë të lidhura, qësh thash edhe ma heret, pacientat për shambull e kanë një problem me dhimbje të qafës, po një aj problem deri sa kalëm fazën kronike, aj nuk e trajton pacientin shumicën e rasëve, si dhe është kulturë e jona, po që vitë fundit për ndryshën si kulturë, po për shambull nëse ka një problem me qafën, aj problemi mundet më ubartë edhe në pjesën të rakale, edhe në pjesën lumbale, për atë kjo, në këtë lidhë shmeri, po si probleme në shumicën e rasteve janë të ndara. Po, do thëtë, mos trajtimi tyre i dur mundet me shkaktu edhe probleme të tjera mandej që lidhen, këtë rast qoftë shpina ose dhe diçka tjetër. Mos trajtimi i dur gjithsesi, po edhe mos trajtimi me ku, po shkaku kryesor që tanë shfaqen edhe probleme tjera edhe nivele tjera. Problemi i qafës e sill një problem pjesën të rakale, pastaj pjesën lumbale, po flasim pjesën e poshtme të shpinës, flasim me tërë ma njohër. Po, të flasim pikresh kështu popullor që i thamune, sepse nga njëherë këta termat mjekësor nuk i kuptojon që shumë shpesh bëjë intervista me doktora e lërëma dhe shikuesit në këtë mëngjes të hershëm. Kur flasim për këto probleme që janë të shpeshta, ndoshta dhe më të shpeshta se sa vitet e kaluara, çka i shkakton? A është kjo jeta dinamike me pak aktivitet, me shumë ullë, apo çka realisht e bën? Keni të drejtë, vitet të fundit problemet më të mëdha që vinë janë për shkak të jetës sedentare, që dhe ne bojnë pacientat. Edhe jeta sedentare pibjen këto problemet e mëdha. Sot para 10 vite, po flasë pas më 10 vite, 20 vite, ka pas shumë pak të punësuar në institucionin, në banka, në asi, ma shumë ka pas persona që kanë bërë punë fizike, edhe tash kjo jeta sedentare, edhe i këshilloj gjithmonë edhe pacientat që të punojnë në banka, punojnë në institucionin, në zyre, sidomos ju thëmë që një pjesë të kohës të pauzë tash fryxojnë ma pak në ushqim e ma shumë e bën një zgjatje të qafës, një zgjatje të pjesës lumbale, ma shumë të merren me aktivitete, qatë kohën që e kanë jashtë karriket, ja kushtojnë pak aktivitetit fizik. Pra, detyrimisht jeta sedentare kohëve të fundit, lirish mund të themi që është i sjellë gjitha problemet që i kanë pacientat, muskujt e dob, inaktiviteti është shkaku kryesor të gjithë personat. Mbi pesha sidomos, shumica pacientave sot janë mbi peshë, vetëm vitet të fundit ka fillu pak njerëz me kuptu rëndësinë e aktivitetit fizik, po që ndelen për të dëshiruar. Po, pra gjitha këto, kur bëhen bashk, paka shumë munden me nga cmu pak qoftë qafën edhe shpinën, edhe mandej që munden me shku deri të gdhimbje të mdo, apo dhe ndonjë problem tjetër më serioz, apo dhe ndonjë ngurtësimi muskujve dhe shumë qëka tjetër. Muskujt janë përgjithësisht kryesor, edhe për mbajtjen e unazave stabile, edhe për mbajtjen e njëjve tjera stabile, muskujt janë kryesor. Një muskull i dobët i bjen shumë probleme tjera, përse ta duhet t'ju kushtojmë shumë rëndësi muskujve, ushtrime fizike dhe aktivitetit fizik. Ndër problemet ma të shpeshta që janë që i hasim, sot po flasim për pjesën cervikale, po pjesën e qafës janë problemet e sindromës cervikobrahiale. Sindroma cervikobrahiale është një sindrome cila prek edhe pleksusin brahial, apo nervat e durve, themi në gju populore. Dhe kjo problem është shumë i shfaqëm të pjesa ma e madhe, thash për shkak muskujve dëbë, përsa ndodhë një blokim në pjesën e qafës dhe shkakton edhe sindromën cervikobrahiale dhe shkakton në pimje durve, pacientët zakonisht ankohet me pimje durve, marramendje, ushtim vesh, ndjen dvjeljes. Këto janë ma shumë të simptomat e unazave qafës, po që janë shumë të shpeshta në vendin tonë, po nuk merë trajtimi me ku dhe trajtimi i duhur, kur gjendja po bëhet kronike, po shumë avështirë edhe për profesionistin, edhe për pacientin. Si nga ona emocionale, monetare, në tana aspektet, po shumë avështirë trajtimi. Kur mundemi me kuptu që gjendja ka kalu në gjendje kronike? Sepse nëse e thojmë kronike, pak a shumë mundemi me kuptu se për çka bëhet fjallë. Mirë, po si mundet me vrejt pacientin këtë ras që ka kalu në kronike, diqka? Vetë fakti, gjithmonë asgjë nuk fillon prej fundit, po prej fillimit. Pacienti ka shumë
se cili pacient pothuajse që vjen te une, thot ka fillu që një 10 vite, që 5 vite kam një problem me qaf, po që ka mor një tablet, një barnat ju steroide inflamatore, që edhim na shumë se përdorimi është shumë i madh në vendin tonë i barnat ju steroide inflamatore, i diklofenit, naklofenit, brufenit, dhe i ka blokuar receptorët e dhimbjes për një kohë të shkurt, ose edhe për një kohë të gjatë, sa i vazhdimisht ka përdor diklofena, brufena, pavarësisht çka, pastaj ai problemi veç është bloku, jo mbloku receptorët e dhimbjes dhe problemi vetëm është duke u bërë më kronik. Dhe kur vjen te ne, po thuaj se të gjithë pacientat vinë në fazë kronike. Shumë rrallë ndodh që pacientat që vinë në fazën akute. Po shpresojmë që po vëdësohen kohëve të fundit. Shpresojmë që po, kjo ka shumë rëndësi.